Covid-19 shtyu zgjedhjet parlamentare në Maqedoninë e Veriut, me çka do të duhet të gjendet një datë tjetër për mbajtjen e tyre. Zjadin Sela nga Aleanca për Shqiptarët thotë se nuk kanë biseduar për një datë të re, por vlerëson se zgjedhjet duhet të mbahen ka fundi i korrikut ose fillimi i gushtit të këtij viti. Duhet të shohim se si do të jetë epilogu i epidemisë. Parashikimet janë që brenda një muaj ose dy muaj kjo situatë do të gjej zgjidhje, por sidoqoftë unë vlerësoj që ne nëse do duhet të flasim për datë zgjedhjesh, duhet të zgjedhim periudhën në të cilën viruset edhe nuk janë shumë prezente në ambient. Kjo do të thotë ne duhet të kapim mesin e verës kur temperaturat janë të larta, sepse është e ditur që ky virus në temperaturë të larta edhe nuk mbijeton shumë, apo. Dhe prandaj zgjidhja e mirë do të ishte fundi i korrikut ose fillimi i gushtit. Lideri i BDI-s Ali Ahmeti tha se me rëndësi është që të fitohet lufta me koronavirusin, pastaj do të ulen të flasin sërish për zgjedhjet. Nuk është biseduar për një mëdhor, nuk është biseduar as për shtator, me shpallin gjendjes jashtëzakonshme. Do thotë çdo 30 ditë bëhet rivlerësimi i situatës. Shumë e rëndësishme është që ne të fitojmë luftën ndaj koronavirusit. Kjo është shumë rëndësishme. Zgjedhjet ishin caktuar që të mbahen më 12 prill, por të njëjtat u anuluan për shkak të pandemisë me koronavirusin, i cili sipas autoriteteve ka mesi i prillit, pritet të arrijë kulmin.